shtynjor koncertin, Noizy nuk ngjitet në skem pa prezencën e Reneas. Pak ditë më parë, Noizy ka patur probleme me Cllevion, I cili është shoqëruar nga forcat e rendit pas hedhjes në erë të biznesit të Noizit. Nga frika e ndonjë incidenti, Noizy ka vonuar një orë koncertin në Shkodër, pasi nuk ngjitej në skem pa prezencën e forcave të Reneas. Kanë qënë këta të fundi që kanë qëndruar së bashku me Noizin. E ndonë se çdo gjë ka shkuar për mrekulli, duket se vetë reperi nuk është as pak I qetë.